attenzione, Po. Edhe ç'u po duam nzobës se ç'se nzobës si vjet se si çfarë sfejona si vjet si kur patona mo. Am kuptove? Po. Ë? E për çfarë tash po duam nimo? Apo më kupton ti tash? Jo. Jo ti, jo, sa sun vetë jam të kuptu dhe zish ka u bëvë dhe i shola ka o tira. Ja ma ishte ma ishte të më bëvë dhe për s'pëmë kur kur në shkoj, vallo, a jo, të përmë i qe, për i pati ova, kërsh jam ka shkoj që shtë qe. As ty s'pë të marrë vesh ku gjush e të fuj. Mirë, vala, anë e më shistru që të në kërkos të apër kërkos për më i dikun me gjetë vë studenten. Apo kopton? Po. E, që të me dirë dhe dhe më thalë që më arë tonë më registru, po të besëm që ku që më bëndë si po presë më shku më registru, apo kopton? Po. E valo a erdha, o, o, fart, po kam qeve dhe me fart me njëftu që atë studentis e fart i mirë, po më pelë që e më fart, apo kopton? Që të atë i më kalëcu, a? Ha? Jo. Po nërma që si jetu më kuptu sa asë në vetë vetën se mora vesh kam të thonë. Që pa shanojnë në kamë të timu që valoj, po do shumë një mu. A për kuptan? Po. Unë jam profesori. A ti e profesori që kemëm një mu për kursa? Po vetë, vëlla, që? A filloj me ku... Po të garantoj, pa shanojnë të garantoj që s'kemu pranu në fakultet. A? Pa! E për pa me nej, 10 kandidat vitin e kalumi këm pos. As një në fakultet sa pranu. Qish? Po, kështom, 10 kandidat i këm pos vitin e kalumi, apetim? Edhe 13 janë pranu në fakultet, të ujt i loja në kota. A në shumë mirë, profesor, a fillon bre me kursin? Po, a për prezentojsh njerë? Gati harrova, unë jem Ferejtja Fejdeçanit. E ti kush je? Sa e më të bukur që pasë këni. Unë? Ashtës duhet me thonë, profesor, po duhet me thonë e bajsh me shnet. Ti kush je? Unë jem studenti. Qish as mujte pa e këshu letër njëfte ma, ma thonë emnin. Ja, Moj me thonë, për nuk kam qef mi thonë sanet për menç, kam qef mi mësu më njërë logik, ardi këtë logikisht, e për mu siguru për shta. Aaaa, ani mirë profesor, prapja filloj me kursin. Po ta qef me po mua vetë, pak me zgatë, atim po në që, dërnja filloj, mësë problem. Olaj profesor, po ashtë të gjatë kursit, pra edhe filloj më bisedimet. Mirë, po atër filloj me biologi. Hajde. Që qoni ti ferit e ndërruat? Biologia, shemull qeliza. Qeliza është një sija themelore funksionale, është dëgjohi të gjallë që të thëtë, qeliza është pare. Profesor, unë i marë më regjistru në fakultet. Po, nërmali edhe kursë është i tila. Po, në menova që është për klasë të 5-të, edhe erdha më regjistru në fakultet, jo në fakultet të biologjisë. Mirë, në regullë bukurushë, së problem. Bukurushë, më the? Po. Po ti ko ke bre maj mirë? Ja, ti je maj mirë, la. Vallahi, ti ko ke maj mirë? Pasha, nëllën ti je maj mirë. Pasha, babe, ti je maj mirë. Pasha, shpirtën në nëllës ti je maj mirë. Pasha, shpirtën e babës ti je maj mirë. Edhe asim jonë, heq, a kuptove? Nesja. Pa më fafi fjallë. Ja, nesja. E mi e filloj pro kërën dënda ekonomisë, ekonomisë. A e din qka është ekonomisti ti, kush është ekonomist? Jo. Normal që se din. Ekonomisë është taj që ka shpinë e marune me tulla cilkapurit. He! Normal se ja qëtë ma lirë, ma mirë, verë e sladë, dimrit në zetë dhe që kjo është ekonomisë. Po, pra, dhe unë e ku marru shpinë me tulla cilkapurit, o me pofa shpije. Kush brende qanë se ka matë mirë se temen? Viz lëmpis borë, vizaj mirë. Pa ti ka ke pro ekonomiste. Ja. Dë thot, ekonomia është një shkencë cila mirët me ekonomi. Ekonomiste dojtë të studion e ekonomikun, pra ndaj mirën me ekonomi dhe shkojnë e ekonomik për e studion e ekonomikun. Profesor, sa s'bora vesh? Valoj, Ferit e shola ki rrim dylen, e këqyrë në reprisë atë zvetës të disha këmë thovi që këmë full, që ja pak. Valoj, jo që ki full, për jak ki shku.
hujin. Ja, ja, profesor, deshta me dhe vetë që kjo fjalia keq përdorimi, keq menaxhimi, që to që fjali që përmenin lajme. Mm-hmm. Ishbre diçka s'po i kuptoj çka do më thonë, apo më kallzu. Këto kurxhos janë, këto janë hajni, me një fjalë janë hajni, rjedhja. Po nuk ka nevojë më marr me këto të tregom këtu. Çfarë keni qenë regjistruar në gjimnazë? Kam qenë regjistruar në gjimnazë matematikore, biologjikore dhe his kam qenë. Mirë. A ki frajer, bre? Qka tha, profesor? Po më nejt diplom, a keni? Gjur s'ka me diplom, me kryt peshre! A, mirë, që Feride, ti nuk dhja je ka shë, je ka vrenë që jam ka dhumet një mu, me meshe me shpirt, mu regjistru në fakulteti. Valoj, pesha që je ka dhe me dalë pilkure. Profesor, shumë mirë, falinderit, a e një ata profesorat, ja? Qështë një me profesorat, pune, student jam ata më dhënë pëse mu, edhe gjysën për profesorat për në dekonin, që merë më rekumpot, bashkë në komi dhë. Shihe! Po më kujtët, se sët merë ke speca të rëshi pe shpije. Me halë bukën me ta. Pili një prodhime pa ta dhënë për tonë, për dekonin. Po që shka është jeta, aj, sot është dekan e kokirë 20.000 euro, unë e që ku ju metë? Ja, ja, po të shra që kokë metë keqë edhe, ti me ku një mirë kështë kry dhe fakultetin tonë edhe për kurso ka ma më mërmeni, asis po desh e veç profesor me dëvetë kështë të diqka ma holsesht. Urë dhë nani. A për më më kallëzu ku duhet mi qutë dokumentat për më regjistru në fakultet? Për mirë, ku të dekoni ose të rektore, abdin? Po që s'ko mund si ashtu banë edhe të referenti? Apo? Pa. Ani shumë mirë. A ke diplomën ti? Diplomën e kam, po a di çam kanë thonë mu? Unë kanë thonë se isha për më regjistru në fakultet, duhet mi pas pasqyrën bankare, po edhe më shku dhe më thonë për më regjistru në malet. Fakultet. Po malet, po. Po s'ka nevojë, bën edhe me pas pore kesh. Qa ki? Më t'ja këthe kesh. Ku për mu nuk thash kesh, po thash kesh pare me pare. A krejve? Gati. E mirë. A krejve po? Po e krejve. Po me nej pare të ndurë që i këmi pas, i një pare slak, ja je, pa ti profesorit, ato var dokumentet, a prane është, që kaqë? Shumë mirë, falimirë. A ke certifikat lindjes? Po, certifikatën e lindjes e kanë, veç diçka kanë harru, bra, ty më ma shkru emnin certifikat lindjes. Pa e si vejën emnit, atë e këshyrin emnin e bobes tanë, edhe këshyrin aki bobën njafshëm, aki kështu, a është boba e të që njafshëm? Po qërësaj njafshëm në qëshë në gjafë fërtë mirë. Jo, hisë që jam ka dyshoj që e një mirë. Oj, qik po menën të njërë shumë kështu, a ki njëri me rëndësi, njëri përshënë, njëri njërë shumë bre me kojnë njërë shumë kështu. Psa për nënë tonë e kia? A ki dhe të herë, mi, kur ti tërzesh dokumentat mi dho? Psa dhe duhet, ha? Pa. Jo, vëlla me nova që po të nëzo për 5 euro, se për 10 euro shkaj të nëzo manikenin. Pa! Një, ishtë gjallit. A të thash bre një mam, a të thash një mam? Këtë jam tha mu më s'follu, nuk folla. Po, a, edhe unë e di me të bokeq. A ju ka thoni njëri me mjekër minol telefonat? A ju ka thoni minol? E dhefni!